Nga ky eksperimentim, në një vit do të transportoj 55.000 ton mineral më shumë. Vëllimin e punës së planifikuar do të realizoj 7 ditë më pak. Për transportimin e së njëjtës sasi minerali, do të kursej 27.000 litra karburant. Shtohen të ardhurat me 1.780.000 lek dhe ullet kostu e transportit me 1.750.000 lek. Merë me mëndë sa do tjetë leverdia po të ashtrim në të gjithë trenat dhe lojet e minerale. Deci? Guri kuq? Çfarë thua? Tekmi ton heko nikel presin? Po, kuptova. Kujdesu po hyn në stacion. Fillo ul shpejtësi. E ma lër dhe pak mjeshtra. O, mjaft po futemi në trekëndesh. Hyrë janë stacion dhe kujdes të matë, mos harro. Dhe, e që trenin duhet ta konsiderosh sikur është e pa frenat, si shtot usta Aliu. Edhe atë. E di. Të pëlqen? Shumë. Më kam premtuar të shkoj në eksport me Albani. Pastaj diun çfarë të sjell. Qafokut ka premtuar, me siguri. Do të bisedoj me drejtorin e parkut, më thënë. E kam të mbaruar këtë. Kam komshi të gjithshëm unë, jo si ata të tutë. Kam komshi të gjithshëm, jo si ata të tutë. Vërtet krye magazinjerësh, po vlen sa një drejtor ama. Shumë bukur. Atë më mos e thot njëri idiot që të ardhen e pasi po fabrikë. Oh, e si mos i kaplat. Po me dy fjuksin cilin se mërdesh. E ku i gjinden këmbët atyre? Atë të dhujë. E mërë. Po këj po e nëzore ka plinë. Nuk isha i shqepën, po. Pra të bëhesh më rakdi. E diku kam qunë e lirë po fese, këmë. Me gjithmenë? Për nërbë. Po makinën e ti mund që me mërti. Se parasimi nuk dëshonë. E njeva të gozën ti. Po shqie ime, është mësu se qati. Ky është karemi për të kapur asimi. Avash, avash. I dhash një përshëndetje vllajt, po skenca nuk më dha përgjigje. E Asim, çfarë bën? Mos ec kaq shpejt. Asim. Ju lutem dokumentat. Ora.
Po. Mos je gjithë djali Ali Morinës ti? Po. Po ja zbardh ke faqe më bajt. Po ku vete me gjithë të shpeci dhe pangarkes? Për tutje. Alo, 34, të marrë nga rkesë dhe të niset me njerë, ja, një minutë. Një minutë, thotë. Shkozeti! Shefi. Shkozeti! Alo, Vjolca. Një mjë njëse dhe amërkua. More, zbëhet me 280 që vjen nga guri kuq. Mirë. Si! Jep kalim për 16. Si! Shkozeti, kaloj 16. Ashtu, ha? Alo, mirë, alo? Mirë. Pa. A kujti, Morina, veç mos i pafshasit. Shko po poli, Lijet keqin plago! Lijet të mërshat e lijet! Majt që i pajt! Po që pinohi që paska atë i zonin që më li, e? A më të apove që i pajtë se të mërë! A më të apove më atë mërshat e lijet! Jor, për nërë! Qa nërë, me? Pa për nërë, tata të amë! Ma mushe me! Jëmë bo me qunë! Kalej gotëve qunë, jëmë bo gjysh! Mirë, gocës t'i rojë qunin e t'yp dhe që njëtë në barë, shprit poshë është t'i... Shkam kam të një stacion se t'ba mirë. Pa pëse me li? Pa shprit pra, ma. Pa shprit të burë dhe e t'ma. Pa shprit pra dhe shima. Oke, trit ditë parë më punë. Pon të ta si e ka marë mu merdi vetë shoku koni për vizitë për mirë. Mirë, shkot bëjt dërmon shoku koni për shprit pra poshë që. Unë të olli. E të qënë. Ska lezete për matë që olli. Jere kryetar trenin. Eh, Malli Morina. Kaug. Kaug me li gjithë jetën. Se me vonë e sti? Na ke bërë lëmës. Më ke penguar tre grafiku sot. Thuaj si unë ngryse pas te e kërko logari. E, more prandaj na vete tango kjo punë. Ne për nazjen koka. Na kërkojt realizimi planit, kurse ti na dashke ceremonira. Zbëri se pisetoj ma ty poshë. More jeton, apo si jeton me situatën ti. Situatat nuk rregullohen me vagonat që nuk janë nga dishmëri të plot teknike. Po pse, unë përgjigjem për defektet? U detyrova të vagona rrugës e mos hyjnë sustat. Po të kishe lënë tër trenin se kemi vagona plot neve. Ti je kryetari i dekës furnizimit. Ti duhet përgjigjesh për oficinën më shumë se kushdo. Ashtu. Çfarë jam unë, makinist jam. Ti e ke ndorë. Apo më vjen tani atëre. Se s'kam marrë unë do të jap llogari ty. Po të japësh ti mua. Se s'ka ndërgu fare. Me vonesë vjen. Vagona rrugës i lë. Edhe nuk guxon njeriu të bëjë një vretje, se i dhe s'përpjet me njëri ti. Na mështe me eksperimentet i palë. E mbrëma, pa ndorë? Të rritë të ndjem, Dali Morina. Tu më plakën e mënd të zvun. E po njejt e lë vagonat rrugës si lë pa bajgën. Tjetrin të ka policia rrugore. Të ruashin se plan e bën koli. Hajde me mua në zyrti. O, pritë, pritje. Më ka vënë i pozit, kajtë vërshirë sotër, mi ki dashu sa. Se regullojnë koli, regullojnë. E si regullon ti? Pa ja, porosisim disa susat, mos të jenë kuar. O, mi, guzon të talësh i një kokur, ne kemi litaj në fyt. Po, kure tërë ministrija është gjithu në këmore, mik. Kurse ky djeg vlera kolosale, duke lënë vagonat rrugës me mineral. E jenë vete apo si jenë vete ti? A unë sem në vete? Pa mërti. Ti edhe i pa edukuar, mërë. Mos e prish jagun, o koli. Po nuk e dëgjon se shtot, mërë ali. Mos e prish jagun, haj. Nuk e dëgjon, ta kisha thënë. Djarë nuk e ke në rregull. E dija që të ndodhte kjo. Nuk më ka bën unda, mërë. Oh, sa kam parë me shkolle, pa shkolle. Po mirë më bosh, bëj të sus, da ky hekura janë shkretë. Mos e diskuto. Djarë nuk e ke në rregull. Po që janë dy vagona, do thoni ju. Po dy vagona ti. Dy vagona tjetër, dy sot, dy nesër. Ç'bëhet? Ku veni? Ë? Po kështu dëmtohet rënd ekonomia. Dhe ekonomia është plan, dhe plani është ligj. Prandaj mos e diskuto. Më dhimb se tek urudha mua vllaz, se kam lënë kocët për urudhën. Po mirë, më urudha nuk dhimb se vetëm dy, të gjithë na dhimb se ti mbiri dhimb se tek urudha. E po unë nuk lejoj që ta shkelësh rregullore në as ti, as edhe i të bir. Jo, mos lejoj. Ja kështu po të them. Po edhe unë nuk lejoj që të shkelë rregullore. Do ta bëre kokën me vrimën e bërë. Ashtu ë? Po ja kështu. Po mirë, shojmë nesër në komision avarive. Gjithmonë kështu ka qenë kërë? Për kërë e kefja? Për kolë. Se qka një nga derri me mua? Se marrë vesh? Ja, ma mërë dirë se ma bërë shpirtin se herë ma bërë. Pas ka i natë me ty. Po me vlajnë të në shfar i natë i kaj? I, si u prek do të pak se hidhi për pjetë si peshku në i turbut. Me këtë të bëj punë në i qenë. Ma ne do të bëjmë, me këtë të bëjmë. Fori pak, më shumë do t'i shë folu. Si vullu lika minerali, shesh mi njerës pa ngarkua, gjenëm. Në një rrasi ky, kur do të eksperimentohet një studi me shumë vlera,
në drejtim të futjes së peshave të rënda dhe të prodhimit të susave me çelikun shqiptar, shoku kujtim është treguar i papjekur dhe ka vepruar fare pa përgjegjësi. Ai duhet kontrollonte çdo gjë vetë përpara nisjes. Edhe gjatë rrugës duhet bënte frenime të shpeshta. Kështu do ta kishte gjatë gjithë kohës trenin në dorë. Mirë po shoku kujtim, i përfshirë nga euforia, nuk mendoj me gjatë, dhe kështu pra... U bë hataje. Shoku kujtim, shpesher ngutet. Dhe për mendimin tim, shumë gjëra i bëm për buj, për të dukur, i bëm për televizion, për gazeta. Mirë po ne kur udhë, këto më njëllësira nuk falen. Pastaj, kush jep të drejtën të eksperimentoj një studim, që akoma nuk është miratuar nga instanca përkatëse? Kujtim, ke gjë për tënë? Unë si makinist e ndjej përgjegjësinë time për çdo gjë. Po desha t'i them komisionit se ky... Jo, unë nuk jam ky. Se po e përmendi shpesh ky këtë? Më falni, desha t'i them komisionit se ai... Këtu po rrezikohet një grafik i tërë, kurse ky merret me lodra fjalësh. Më falni, ka drejtues ky komision apo të dal për jashtë unë? Ulu. Vërdo? Ulu, ulu. Kur mbajtë pretencën ti nuk të ndërpreu njëri. Tani ulu aty dhe dëgjoj deri në fund. Kujt i shërben kjo oratoria jote? Dhe kujt veprimi dhe dëshira jon? Mirë, ka mendimin tim. Po ja që mendimi yt nuk është busull që orientoni kurrë. Gjatë një eksperimenti mund të ketë papritura, pengesa, dështime. Por duhet parë për te i murit të vështirësive. Ti të gjitha këto i di. Por nuk do të prishësh reatin tënde, rrut. Nuk do që të të hapen talashe. Ti akoma vazhdon me arrogancën administrative dhe kjo nuk i shërben as pak e kurrës. Jam dakord me shokun Koli për atë që në çdo vend dhe në çdo kohë duhet kujdes. Sepse ne kurrë mund të gabosh vetëm një herë dhe me pasojë shumë të rënda. Qetësi, qetësi, më falni shok. Flasim hapur, konkretisht. Për se disa herë jepen urdhra që lokomotivat të dalin nga kanali nga baza mekanike pa u bëri plot shërbimi. Apo pse janë akoma të reja? Kështu nuk mendohet për jetë gjatësinë e tyre. E jam dakord edhe unë me këtë mendim. E ju shok të shfrytëzimi duhet i shikoni e më mirë punën tuaj ase. E ju ka përfshirë globalizmi. E prandaj do një vagona nga... E nga importi use! E nuk ju dalin të lashe! Lini vagonat rrugës ju, atë bëni. Kam jatë vagonat që në lenë mes të rrugës. E që sa duhen këta vagona? Fryma e lëshimeve nuk ka e mërë tjetër, veç liberalizm. Se cili të ndjerë përgjesin që ka e një njërë. A ju lumë të quna. Na vumë për para këto një mësë makinistat e ri, o kadri. Shumë defekte ka. Edhe unë jam defektuar disa herë në Laçë. Dhe kromi ka fjetur atje me orë të tëra. Nuk i ndjekim do të ritmet ekonomisë, shtu jo. Dhe ti shoku dritan, si antar pleniumi që je, duhet i ndjekesh edhe në rrugë partije këto gjëra. E mo avashti, avashti. Mund të kemi e nëjtëmet, nuk them. Po plan ish plan. Ne përna si koka nga tonet. Për tonet mos folti, se tonet paga dishmëri teknike i merere. Shto mërti që i fletë kotë. Qingje urpi dë nëna kujtim mervesh. Qingje si tipin 12 nëna, zinë tolle. E shpropozon ti? Azjeti është zakonshme. Por në emër të realizimit planit, mos bëhen raportimet pa qëna. Ju shoku Koli më bani përgjegjësi për këtë. Dhe me thonë si pas teje, unë që kam shkaktari anomalive dhe i mos realizimeve. More të smije që e për ti mua. Qfar jam unë? Ti e një halk shumë e rëndësishme që duhet të lidhesh më mirë me tjerat. Kujtimi ka të drejtë. Shoku Koli, mos e merrni me të përpjekur. Nuk mund të punohet si para 10 apo 20 vjetësh. Kemi nivel të ulët që nuk i përgjigjet kohës. Do me thonë, unë që kam jashtë kohës. Ndoshta, pa e kuptuar. Quni Aliut, kam jetë të tënde kur odhun. Lumshin gratë. Mali me malu piqet. Por ne të dy do takojmë një ditë. Si? Nuk kam punë me ty. Aha, jo. Ali Morina. Pa. Po nuk mjaftoni jati, pa? Po dhe i biri tani. Ku shaj? Ka... Ka... Shaj ka të një shumë. Shikoj vajnë vetë që ka gangster. E një që mush kabinën e makines, për të me temë në mush. O, po s'kam pu me gangstere të unë. Kam halet e mija. Po s'ta me ne e vonë. Po më rezikot plani. Po s'ta me ne e ty të knoj një qimë komë një shokë kërgodi. I prapa metë. O, në morshin që nga një shkos. O, pa në morshin kërba në borshin. Ja, ma, pa si, një kjo shokë kërgodi. Po përshin të pa të pari, që mëse qaj ka për shokë kërgodi. Ta, po dy rrigjë më slavë të Si? E ne, se që më palej pa në herë tjetës e së vërë. Që? Ja, ma, ne kam fjallën për punta tita zemtulles. Se, qëfar ka zemë? Ja, ma, nuk ka në gjopë, djali mirë është. Ka një që po në këto në kurur, familje mirë, biografi e pasta. Jam të lokomotivat e reja që vinë, si ku t'i këshim në ndë një ati të drejtë, se së... Ore, e që t'i e madhe ti? Pa. Tu fshati po digje t'i kërkondë në desër cigare. Nuk e shikon se që bëhet për nërjyrjet? Pa se vapë, pa se kërkondë. Se vapë,
ku ti më po punon me lokomotivë të vjetër ti. A se më tole, lokomotivë të re. Po bëj jam me të më tash. Prit, nisem shaq. Ku i gjen këto gjëra ti shejta? Pas se them, neni me ne lart në të botë shoku kolit. Pse era pak lart kanë bërë ti? Mos e mos pa them. S'po thua ti? Po ja, pra se tani mungove 3 ditë nga puna ti. Desh pushuan ti. Pa se bepata shoku koli po po na gjyçe pra. Pa ato 2000 ti tu? Që ti futon linjë malore? Ë? A baron? Po jo, ishim jaro, po jo, ditë majtë që në bebe. Po si, ako kam shoko koli, pa më bishëm kitë, pa më se du foshu, se kejke të zemër të mire, pa pane, ata po fagin i qikë dyre, se të kash tjetën në gjoktu, të unë të shtetit, të unë të detit, shko pa... Po dreq, e në gjokë, shoko koli, zone pa tjetën darkë, do mirë, mi të atin ka i vogële, mos e diskutam, e la nami, dreqi, se apri shtyre ti, mos e diskutam, regu, një pashë, shoko koli, se këtë në shishën e fërnetit pa e gjur nga guja fare në majhë sponit makines. Kusht të gjenjën kështu? Gjenjën. Këta kishin marrë makinën gjenjën. Po që e përzirën ma ta maskarajt gjenjën? Baba. Plej, keq thue. Që pita një krim që hanë një të kshanagën më trapast. Baba, të ju plakë duke punuar dhe nuk e gëzove jetë. E lidhe të me binarë dhe ngrysë. Unë nuk duhet rëpatim si ti. E të cesë më tudi se pas ka marrë mali për sërën tëndë. Unë duhet... Ti do të gjurabë në të gjithë dhe të mos qapësh asë gjithë. Ti i vetëm kërko dhe asë gjithë shqipë. Kushta ka bërë që ty qënëm? Pa pse me eksu? Mjaftë, heshtë. Pa pse të heshtë unë duhet flesë hapur? Fol, po jo qa prashema. Ti nuk e ditur kur të marrës atë që meriton, asë për vete, asë për ne. Ndërtu si pari e kërudave, 30 vjetë komunist, makinist i parë. Qka në shokët e tu që janë punë më të mira? Aty së punë në Rusja më rëbirë të marrë në i gurë në mes. A pra më zvoj, qëfar kanë? Shkologën! Ska qëni sot e për lefës? Po, nuk e kisha mjaftë mesme për të marrë kamion e transportit i ashtetit. Shok e ke zvënës ministrin, në një lokomotiv keni punuar bashkë. Po ti dhe për këtë nuk luhet asë një gurë. Pa ndese e të zgjidhet me parime. Me atë ndëshmërin të ndë qëfar fitove? Shok të tu janë puna me përgjësi, me urdhe e medalje. Asë gjë nuk kam bërë ata më shumë se ti. Kanë bërë edhe shumë bile. Po ty të pas ka vërarë puca për mua kështu. Nuk jam ankur asë njeri ju. Kam jetuar me djeshtë e baldi time dhe jam i knaqë dhe nga nderimet që më kanë bërë. Shikoj para kërën e pare dhe mrapën. Pak rëndësi për mua ka se shme dalje urdha kanë mes. Për ty ka pak rëndësi, po për mua kanë shumë. Kam dhe unë dëshirë të apërmën dhe emrën e babaj ti me krenari. Jam birë Ali Morinës dhe duhet të thres fort këte emër. Po ti sot kush je? Ti ku do të dalësh me këto që thua? Më zotë shkerish mi shpatot atë mija për të arrirë ato tegët e tua? Baba. Për këte pasi arë në shpi, mur haram.
Unë mos më njojtës, më mirë mos isha parë sytë. Shporo. Baba. Shporo të thash. Po edhe po më përzura, unë nuk do të desë për bukë. Buka dhe mund jeshti. Unë deri nuk ta falë njeri. Zajerini. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Si ngreset Zajerini? Mirë, për pikë si gjithnjë. Ç'e të bësh më? Ora dyri urdhra. Arritja e efektivitetit të punës është kushtozuar dhe nga zbatimi i metodave të përparuara bashkohor. Pse erdhe ti? Grafiku i ri, lëvizjes së trenave të mëdha, është një metodë. Pse mos e ka njëri brenda? Zajerini. Dyri, kujton se është dritani brenda. E çutra. Parë në shë shëgë gollë në ju gjako. Tata! Dhe që pëtoj që do të ritani pështi në shokët kolli qënë. E të nëve! Êshtë me interes për telespektatorët të din t'i qkambi prodhimin e susave me qelikun tonë. Po është vërtet, po studiohet edhe së shpejti do të eksperimentohet prodhimi i sustave me çelikun. Amon, shokokolle se po duket vetë sikur jam mbledh. Kur është për të mirë të planit të dyr? Amon, shoqërinë nëse na vdiqni këtu burrjet në punë planit dhe me çfarë ska qenë. Po ti jet për plan sta një dyri. Ti or dyr se të kam. Pashë timë nuk fuz njerëz kollajën, më vesh apo ja? Ha? Pse pak po duket? Garnitura do të jetë me mbi 15 vagona. Nga ky eksperimentim. Nëmë të manullë shumë koli. E në gjithmonë për gëzime arshë, zërë. Falem dirit, shumë dyri. Pa pa që a borgjë shumë koli që mi futët ato dëmi të mi në linjen malore. Ua, po ka që do të bënte për ty e i dyri. O shumë koli. A thut dhe japin kënë ato me ato peshët e ronda. Apo frenë këtë. Ose lavgoje të rishët i bëjësustat e vagonave me qelikun e lbasonit. E mirë kë ingjinieri, po aj tjetri qdo. Na vazhdojnë edhe universitetin natën aji, e? Mos lakmon gjë vëndin e tim shoqi aji quni aliut? Ku shoj aje? U da gjejt me hegjen. Gjen vete. Aman arse plasër. Por rejërte. Aman arse plasër. Por rejërte që? Rejërte që përsy të balet pa të në ti me bomo po quni aliut për gjejtjes, unë që shnesër kërkoj largim, kërkoj tërheqje nga e nërmarje. Po ti e shtylla e gurullës se të morë, atë po dhe qilë më bashkë. Ne se ma në të mjë. Shejtane. Ju mundohem pak për të mirë të punës. Faleminderit. Miru papsh. Miru papsh. Faleminderit edhe ju. Grafiku i ri, lëvizjes... Nuk e dija që kishte kaq të lashe një emision televiziv. Pardhjena umbën të orë, sot po ashtu. Ski nga kolla e vërtet. Si trenit të përballoj ekonominë dhe volumet e saj. Si thua, a ke bindje për eksperimente? Mua më shqetëson trenimi, sidomos në zbritje. Nuk e di a do ta përballoj gjithatë ngarkesë. Është një nga pjesët më të mëdha në Ballkan. Prandaj duhet eksperimentuar. Profilin e saj e njoh mirë, sidomos atë malore. Ma beso ta bëjun provën i parë. Vet kuptohet. Përndryshe, pse do të punonim së bashku që një ide? Megjithatë, makinistin e vendos drejtoria. Unë do të bëj propozimin.
Tata, i ke djerë sa kje. Duhet djerë së punë, ma të teve qelë. Djerë pa qore. Djerë pa faqore, si thash tatës, për lanet për lajë. Por erë në të shoska i tatë kjë. Kalkarroce e ka. Kalkarroce the, mush për mush a pisili e mërë teve qelë. Loke. Kus e thatë fjallë? E në pra se regullojnë atë punë lene të shi. Unë të marë shpirtin, mëre. Asim, ikni një. Për ikni një të ikni. Mos më prek aty, Kuzmaj. Pa qapate më dha, u isha ka të vogën, bërë më rja unë. Mbile mërë të tharë. Asim! Ikni një. A dy ke veni në ke asim. Zbrit poshtë. Ku je mora lalli tatës? Pas ka ardhur, eh? Pas janë fëmi unë të më qepesh nga pas. Jam zoti vetës unë. Kujtim të betohem. Po ma bëm bërzë në sytë shokë. Êshtë e dyta e. A gjithmonë të këti? Po ma me gjithmonë e kam. Po t'kam vla më rëborë. Po pëse mërë qëfar bërë unë? Pëse piva një konjak me shokët? Pare, unë kam vetëm një jetë. Dhe atë duhet të shioj deri në fundë. Po jo duke përfituar nga djerë sa Aliut. As unë as ti s'kemi të drejtë. Si nuk të dhimë se t'pak. Po më përzuri nga shpia, mërë, qëfar do më shumë ti? Shporet bori nga shpia në këtë moshë. E pëse? Sepse unë s'jam si ju. S'jam si e i. Jam a ramun. Kurse e ish një copë ignoranti që s'kupton se që shijeta, mërë, është ty trash! Për shpirë të nëmës, këta nuk t'aroj kur. A mërë bjerë, qëllo, mërë, ke fuqi akoma, qëllo! Aliu mos e zërëngoj se të bëjt cop-cop. Mirë, qëllo, ke të shirë akoma, qëllo, qëllo! Desh, tim dhe të rrë. Qëfar këni me mua, gjenu? Tim dhe të rrë. Unë nuk të razoj një. Më lini të qëtë! Mos u bëj kalema! Jo për mua, jo për mua. I që duartë. Vetëm pra atër të aliot. Këthe u shpi. Jo nuk i shpi. Ate nuk e mërë mali për mua. Asë të nuk të mërë mali për mua. Keni frikë se u prish biografin. Pra në shqesoni. Ti që nga i paci. Kam fuqin të të shof. Me këto mund që kemo së këthef shkur, as njëherë. Në mjëti mjetër, po bishë unë borë. Mirë mjesë, baba. Mirë mjesë. Daniel e punën. Papa. Po pse i bje kthejë? Po po të prisja ty. Ta është ta bëshim rrugën bashkë. Ta morë më dhe mërë bje të rrinë një herë të dy. Stali. Jo, jo, s'është kjo. Falton. O, më rrofsh më bie. Edhe në shtëpi se ke punuar gjithë natën je lodh. Hajt miru pak. Miru pak. Ditën e mirë. Përshëndetje familjes Morina. Kam një lokomotiv drejt Alzemi. Kinj urt ti dy kole, baba. Apo jo. Më thanë se Asimi kishte bërë prap fjalë me ato të inspektoriatit. Po pse kush ti tha ti këto? Që njërë zishtë janë? Po si thuti mërbirë të rinë të bëjnë se hirë? Ku është? U bënë tre mujë gjithë e ka bërë shpinë? Më ka morë mëllë, i kam harru fëtyrën fare të djallit. Më kam dhe rinë që sve me morë fremë. Ja, mirë më njësë klasës punëtore. O, ajde, mirë njësë, si. Që nge lodhër, Ustaliu. Po e bete dhe u lodhër? Puna e natës të raskapitë, e? Lodh. Si e të rinë? Ose dhe u plake, më shokë goni. U plake? U plake. Po mos u anko.
gjendja më të mbar. Mirë, mirë, mirë. Lumë kush u plak me punë me nërshë, u koli se nërshë, pa dule pri binarësh, e hytë zvergun. E shakadzi të madhe ke këtë. Shpa shakadzi, u Kujtimi është djali mirë. I mirë. Vetëm është nevrik. I drejta, mo. Se kollaj me gjeni mirë, po vështirë me gjeni drejta, shoku koli. Ka bosh të zjetë edhe me ajrin që merë. Se gjoti, mos me vërën pozitë vështirë me babën, se e ka mikë të vjetër unë këtore. Edhe të damarin e nevriku që i gedi dere mazderë. I gjove, jak shtu. Ja, miru pashë në gjari. Nevrik. Edhe pak po të rinde nuk di qëfar të të bëhe. A i të gërizë më vladhe kër i ka duart në gjepë. Si nuk zhuri mëndë në mledhe në komisionit avarisme, gjithat druqë e hëngre. Po, punon ama? Punon, punon, po punon pakok. Dhe kur punon pakok, më shumë prish punë se sa në drejtë. Ashtu është, po, mos harras se kush punon edhe ka bëmër bishë, po ja. I ka dhe në kur ullë skolje. Vetëm këto kode fulli nuk e marrë rrështë të qka. Po të hëllë aty, ka tre muaj që s'vë vjenë. E tjetë aty, nuk tjetë ma se vjenë, nuk është mirë gjithë fleve. Pangani. Amrosh. Hamë të një. Shumë i që ditë që mjetë këtë. S'ke e fajmë në blidhja. Po kur të vishë më shëmë time, do më jabrish drejtë. Zgjedhë dhe njeri i kryonit familje për sëmbari, mërbirë. Po nuk është ka gjelajtë. Po si gjithë njerëzit, 19 vjetë që isha më kur lindë ti. Kudo jënë këtë mole për një zërë fëmije. Në gjëra që do regulohen. Po kur më dirë, kur. Që nga e dalësh me vetë një në shpi. Bëheshi fort. Operacion ishte shumë vështirë. Fëmija shpëtoj kursa jo është te për rëndë. Po të pretë. Më falë në qëpë se më treguar e pasonja. Përse me thua këto fjallë? Unë nuk t'ja mënkuar kur. Në qëllë. Të kam lëna më njëtë të djallin. Asin të të gjuhe. Emrin e babajtë që të isha shumë. Për droni. Kafet më vonë. Zakon shme të më dre. E di e ti. Vinire, vinire. Të mori e mira, të mori. Po kur e futu marushin lokomotivo ali, si u bësh shefi stacionit, e? Po ka qenë njëri i gjonë shumë sale, o Kadri. Kotë nuk i thëshin sale me dy zemra. E, ashtu, ashtu. E, jo, titi. Hiko ali, hikë, se kush e di se si e ka halin e, të presë në parë. Po. Mirë. Falë që ndava nga shoku, po kur bi puna për qunin, shoku deli te për ta pa e kam gabim. Do të ndezësh një, kam etap. Una. A, e piket forë, zëtote. I ka nodhë gjë asimit. Ish më rja, mos e prish gjakun, është mirë e bukur. Vetëm se thoti i fjallë urtë popullore, shëqnia, shëqni, po qesjet shkojt vi. A pa e kam gabim. Sa? Jonat Vogla, 5.000. Me të vjetër, me të vjetër. Po ti, ku shje e dimër? Një mik i djali tatim. Miku djali tem. Oh. Sa posh paskara. Una? E, që përmë, që kërë, e! Ku është imbirë, më? Se kom tre mujë pa e pa.
Mund doj shpirti. E, që di serti, mund kam thënë se e buri urt. Plazhi me gjithë se bosh dhe në dimër më pëlqen shumë. Të shplodh, po të kryon një loj trishtimi. I bukur është. Ndihesh i lodhur? Pse kështu të duken? Jo, më dukesh më shumë i mërzitur se sa i lodhur. Jo, unë nuk jam i mërzitur fare. Mos të shqetësoj unë. Jo në vetën asnjë mënyrë, për kundrazi. Ti duhet të më kuptosh. Atëherë çfarë ke, pse nuk flet me mua? Endi si është puna, Kedi. Kam me të vërtet një shqetësim të madh. Hallën e ti mbllaj. Për asimin? Po, për asimin. Kam marrë një rrugë shumë të keqe. Përzihet me ca tipa ordinerë. Pse mos i ka ndodhur kjo? Shtë të thëmë, bredhë me muajt e tëra, nuk bje në shpijë. E lem të mua betë, këtë se po të bezis dhe ty kocë. Hasimit, e duhet t'i marri makinën, e pash me ca njërës 200, e duhet t'a gjim pa tjetër, ikim! Shdo që shko në rrëgë, t'i. Përse gjithë kjo? Edhe unë të dua. Si jetën time. Çfarë dua nga unë se marrësh? Të thash që sonte s'duhet vinim këtu. Po ti s'më dëgjove. Ke një kokë ti që... Duhet njësë është në parë. Makinën e kam në ndisur. Jo, janë 5.000 paketet e së. Nuk kemi si të vepërë ndyshë, Stefan. Duhet njësur. Mirë, jetës për parate. Më falë. Erda për ti më falë. Mosë ndodhët këtu. Këtu është. Pirë pak, po, ju mos u bëni merak. Nuk kemi nga të njerë, si jelim shokën balë. Unë kisha ti tine dhe kjo piju. Mos duko. Po, ka pirëdhen për... Mos duke ti! Po, qarë ke më vlatë, se për teti? A i vede shtë vinte. Na u lutë dhe ne nuk e refuzuam se ishte dhe ideur. Ne përshpëtojmë nga të lashet e policisë kurse ju. Kënjen! Kujtim. Të ta marrë shja fasim. Paq, pas kemi qenë. Malerë, kujtim se si vetë. Kujtim, ljo si është puna. Shoferi njate ke kemi. E që e malë, ku të keni qefë mërja unë? Ku të doni ju? E nuk është nevoja, shofera jemi edhe ne. Ba, nasi mirë, që fleti mërë? Do bëni mirë të në thoni ku të qoj malin që ishë ngarkuar. Janë materialet e një shoku toni, ngarkoj vetë arsimi. Kënjeni, maskareni! Ba, është pif, ma është pif! Pse kërkoni të ashtoni nga policia asimin? Kujtim, dëgjom të lutëm ti të pak. Qen! Qen! Malin hajtë merën i ndekën e përëndshme. Po e pushkoje. E lënë ka qenë gjithmonaj. Në policia, në shtëpi, ku shedin nga e këputi zverkun. Ta një mjerë ne. Mas më shpjerë në shtëpi. Ndryshe do t'hidhem. Po mos lëviz tani. Nuk e dalë do t'për para syra liut. Si nuk i del do të parasur. Po atë e ka marrë mali për të. Cilin ka e tjetër veshnesh? Esto. A, mos beshtu. E ju zbrisni të këthesa. Unë e po që makinën dhe këbranshme pas të më parë. Falem dhe. Buka dhe mund jeshti. Ondegi nuk ta fal njeri.
Nuk desha të rëndoj. Nuk desha. Zotrote, ndaj, ju a di maripetin e këtyre. Gati u carasë, kemi për të parë qfaqe me ju sot. Ato do të ashojmë. A, puni quna, se s'kam frena! Po, po, s'ke quna! Drejtori tha se shikimin për para si lokomotiv. Pse kështu tha drejtori? Jo, a i tha se kujtimin e kemi makinistin më të mirë. A, shto tha? Si nuk erdi, ati pëlqen shumë Debora. Me siguri që është metalurgjik për Susta. Ja këtu. E stop! E stop! E futu mrena! E deri këtu! A, aty! Erda! A dure si thua, do t'a fitojnë provën e eksperimentit sot. Po i ka vdek nona saj pune. A, gujtimo, të morë shatë ligat, vidyr, rëtëri, shikat jenë lekomotiv, se kje ka ftofti mosat. Asim një, se cili në vëndin e ty të punës. Ja, si duj. Me siguri treni u tharve do t'jetë nisëm nga Tiranë. Po dyp, lejen e nisjes. Erda. Merre i qik lejnë e nisi, sa të shofë sinjarit donët. D'akord. Po kujtim të kërkon drejtorin telefon. Alo? Alo? Pa. Kujtimi jam shoku drejtor. Po kujtimi. Deri tani sustat po e përballojnë peshën mirë. E di unë me çtrima kam të bëj. Oh, këti, ti e. Të thira për të uruar ditlindjen. Ku e mora vesh ditlindjen ti me ti? Si që ditë e shkajtë shumë? Ka ardhur telegram?
Jo, të ka ardhur një teletajp. A, mërqun, mirë e jo. O, dyri. Të falemderi, dyri. Të falemderit shumë. Nuk di si të falenderoj. Se punë më të mirë se kjo nuk mund gjeja. Edhe syriaj ngeli shumë i knaqur. Se rogën e mirë kam. Afër shtëpis jam, ty të falemderit shumë. A, pra dilë dëshu. Si të... Dilë dale vla, që ati qoj shokët koli unë. O, po thesin marë aty e kam e kam gjetur. O, të marë shatë ligët. Ara që thyrën me dorë, jo shaka. O, të kejqin plagë, dhe e së shkruj kontrolën një qimë. Lene mërë të rikin se hekër e nuk i gjegjone, e për në pje hunë në tokë për i thosit. Ikë se i kontrolovan kur kujt për ikë të shtit. E mirë, ikë, ikë. Ikë të marë shatë ligët. Bof mirë, usta. Të të më të gatën zero, ej. Papuqët tonat frenimit e bëm punë në tyre. Pastaj, ashtu si frenon, ti si të mos mbajnë. I prune? Atë shpe. Jebe, opa. Atë lomë të tërfi. I, që kichin? Mirë, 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 mirë. Po, të taj, merë. O, syria, të thash njerë, nuk e bëjdojnë. Nuk e bëjdojnë, më vla, bise do me për inxinjeri. Nuk e bëjdojnë, duon. Përsh i kanë kohë ku duesh. Nuk e bëjdojnë, do të sa përsh pa tjetër. O, syria, fatë! Ta kohemi të kuri kuqë sonde. Tani fillon gjërësia më e madhe. Merë. Kujtim. Në avën vagonat për para më duke. Ska mundësi. Prenat këshin në rendiment. Unë e bëra provën ngurt kush. Në siguri e kanë ngrirë pari. E kujtim! Tomi! Për shpa! Tomi! Pse? Pse? Hajde këtu shpet! Smëri ashtu! Duhet prenat me dorë, ndryshë dolim nga binarës. Smundet! Dispeqeria qendrore. Dispeqeria qendrore. Am dëgjoj. Po të dëgjoj. Lokomotivën e trenit 280 kanë dhënë vagonet përpara. Po dëgjoj. Pashë personeli po bën frenim mekanik. Më kupton?
Po. Stacioni Malor. Stacioni Malor. Treni 280 të bëj kalim. A më kuptove? Të kuptova. 280 të bëj kalim në stacionin tim. Në sjellull tipa se dyrri, Azentolja, Syriaj. Gjente në mos qofshin armiqë, bëjmë punë në tyre. Urdhone. Shëndet. Një ropa afshin. Shkojmë. Erdhe. Me jep një qik urdhrin e nisje se po vjen treni ulltarve. Dize. Shëndet. I kontrollove mirë lidhjet e vagonave? Mërë po shiko punën ti se në regull janë. Treni 24 kaloi. Pres treni në udhëtarve numër 12. Vaje! Alo! Alo! 24 kaloi pa sinjal! O, more se në lehë këtu, hape rrugën, na plasë e shpirti, na plasë. Alo! Alo, dispeqeria qendrore. Shoku Koli, trenit 24 janë kputur 4 vagona në linjë. Rrezikohet treni i udhëtarve, çfarë bëj? Azem tole me Syriajin. Po. Kuptova. Ah, dyrë qukë si shmë bërë, veç po s'ti pafsha sytë. Shoku Koli, të lutëm një firmë. Në zërti. Që ditë të mërshme kjo sot. Ku më lodhë të gjitha? Azem tolja, Syriaj. Do t'i pushtoj në vend nga puna. Hej! Hej! Shopen, dalo! Po që dreqin ke që delë se lugat mes rrugës. Në Perikon kam betur 4 vagonat të këputur. Rezikohet treni uhtarve, telefoni s'punon. E pastaj? Si pastaj. Nuk e kupton që rezikohet treni me 1500 uhtarë. Mërë shok, qëfar do nga unë se nuk po të marvesh? Të parakalohet treni. Të njoftohet rojtari binarve që blokoj uhtarin. E kuptove? E mora vesh, lere mos e zgjat, hape rrugën. Thank you.
Nuk kam njoftim. Telefoni mirojtari nuk punon. Po, e mora vesh. Alo. Nuk punon telefoni. Shtuja është rëzuar në erë. Kam dërguar një shofer me kamion të lidhet me rojtarin e binarve. Po, gjithë kjo mjerdhu, duket sikur ecim në ëndër. Po nuk duket asgjë nga mjegulla, more. Haj gori këtu. Treno usta, përpara ke një tren. Kaloj tani, më dëgjo me kujdes. Trenin 280 do t'a presësh para ndrueses. Mos e kthe ndruesen pa ndaluar trenin 280. Të kalojnë tubik. Nuk kuptove. Makinist, duhen shkrir valvulet. Mirë, e mirë mjeshtë. Tritan të kërkojnë në telefon, po erda! U rëzikove keq. Po miru pafshim tani, ozizë. Ku po shkon, mërbja? Ka makinë në. Rrim, sa. Nuk kam të larme ti. Ti në shpëtove treni. Më duhet shkoj, gjaxha. Kam rrug të gjatë për në për. Mos je djali ali morines ti, he? Ako me. Si the? Azgjë, miru pafshim. Miru pafshim. Rruga mbar. Mor po dale një. Po të mpyesim për ty. Si t'ju thëm për emri. Një shoferu, thuj, një tjetër. Miru pafshim. Luma ta që t'kanë pranë mërë. Shpejt pashtu! Ajde, luaj kamë shpejt! Se të gjitha akuzat bjenë vitu dhe njëzit që e për ti garantë putën e kuronë. Qa thoma, më thua? Hajde me mua. Po ne të shlam kokën. Dhe ty bje, tërë përgjësia. E ku që thot të gjë? Nuk e di. Sa po morën telefon në drejtori. A i Safeti, a i Syfetyt, ka thënë që nuk është bërë kontrol i frenave, se ke dërguar ti për një punë atë. Një fjallë, të rralë pas ke vendosur dhe ti që të gjegë. Oh, vetës ja bërë. Po mirë, kuj Safeti. Nuk thasë unë i kisha dërguar për të marë thesin me arë për shokun Koli. Edhe këtë do të thueshi? Aj të thonë! Po në fund të fundit të dua duar për një kokën? E po të vi puna për të mërët kokën time? Unë do t'i devisht të gjitha gurët!
Para ndaj më mirë gjej marifetin, se shi të dalim të dy pa u lak nga kjo misele. Po ti si e burë? Unë? Jo, në fakt, unë si jam burë që mere me ty. Aha. Po kujton ti se më dhe një thes me ara mua, dhe me bëre ortak. Jo, Gogoli, po nuk është vetëm një thes me ara, se... Ashtu. Po ti e burë zjutë, dhe duhet t'i gjej shanë. Po unë nuk do t'gjej anë, do t'i gjej balë. Do vete vetë u them edhe për tapetin që më zuri frymën. Gjene vete? Edhe për sobrin me korend, që pa trullosi më njëm fare. Mijë, mor, mijë mendin. Edhe për njerës të pakondoluar e maskaraje si puna jote, që a kanë me ile, mor e kurodhës. Shoko kori. Po nuk jam mor shoku jytë. Shko, mor, gjej shoket të ti. Po dali njerë, në mirja valvolëve në shpëton që ti gjithë. Po unë nuk duha mor të shpëtoj më. Hi, mor, qenë.